në vështrim të nenit 8 vjetë të kodit procedurës penal të lidhjes Kosovës i shqiptonë të një munit në përgjatje prej 12 vjetë dhe burgjeme. Tati! Tati! Pjetë shkira një! Në dënimi në shqiptua në burgjemi nuk a i të të kohë... Kasë të kohë! Pjetë shkira një! Shkire i një kemë! Pjetë shkira një! Një shkiri dosh me shmërën për tjetën! Zyrno tjetën! Shka dosh me shmërën për tjetën! Më të nëmë më parlo një mjëtë në dhërë kërë shpikë, e për një mjëtë shka shpikë! Kërë shka shpikë një?